Gjani, ndërkohë që doktoria Shafe e miratoje çfarë ajo fliste, por një person i cili është tatuator, çfarë shmang, çfarë mund të shmangë nga gjitha këto sëmundje apo infeksione? Para 2 vjetësh doli problemi se e pa dëgjuar Florën, flitet vetëm për Amerikën. Amerika nuk ka kontrolle. Dhe ne në Europë i kemi kontrollon, ku kam pas punuar jashtë nuk më lejonte të merja marka amerikane. Pra do janë disa lloj markash bojrash, disa janë për Amerikën, disa janë europiane. Europiane nuk kanë metalet. Ne si artist patëm problem sepse heqja e metaleve ndalonte rezistencën e tatuazhit. Qartë, që mund zgjasë më shumë në kokë. Nuk rrinte, sidomos e kuqe, bluja, janë ngjyra që janë bazë dhe duan metale pak të rënda, e bardha. Dhe këto të europianet fillojnë zbehen pak më shpejt. Ne nuk na lejohet sot të fusim bërë amerikane. Pa ne po shikoj edhe po dëgjohesh parë që... E kuptoj, pra tek Amerika thua e ka më pak të kontroluar. Nuk janë si ne. Qartë. Pjesa e Europës. A ka nga ata për shumë të cilët thonë që s'më ka mbajtur tatuazhi? Ka. Kjo është dhe pa kujdesi. Varet sezoni ku e bëjnë në verë, dalin plajë, në djeli, ndikon shumë. E nga sistemi imun. Varet nga sistemi imun. Po, ka të bëjnë dhe. Varet nga sistemi imunitar. Bas vitit të parë kemi zbejnë. Gjani ka tatuazhe sepse duket që ka tatuazhe këtë dora. Ti ke vetëm pjesën e dorës? Jo, kam kurizin, disa pjesë trupi.